Ky objekt korrektimi rreth 100 km në lindje të Moskës është vendi ku kritiku i hapur i Kremlinit Aleksej Navalni mbajti burgosur që nga shkurti, pasi i mbjetoi një sulmi me helm vitin e kaluar. Të martën, administrata Biden deklasifikoi informacionet e zbulimit që tregojnë se ishte Moska ajo që orkestroi helmimin dhe shpalli sanksione ndaj 14 subjekteve dhe 7 anëtarëve të lartë të qeverisë ruse. Zgjerimi i sanksioneve bëhet në bazë të aktit për kontrollin e armëve kimike dhe biologjike, kufizimet e reja të eksportit për materialet që mund të përdoren për agjentin biologjik dhe prodhimin kimik dhe kufizimet e vizave, tha sekretarja e shtypit Jen Psaki. Zonja Psaki përsëriti kërkesën amerikane për lirimin e Navalnit. Arrestimi udhëheqësit të opozitës u dha shkas protestave mbarkombëtare muajin e kaluar në Rusi. Navalni thotë se burgosja e tij është e motivuar politikisht. Sanksionet amerikane u koordinuan me partnerët evropian dhe Britaninë, por nuk janë të drejtuara konkretisht kundër presidentit Vladimir Putin ose oligarkëve të rrethit të tij të ngushtë. Rusia është një vend i madh, ajo ka shumë mënyra për të ndikuar në shumë pjesë të botës. Prandaj e kuptoj që e vetmja gjë që administrata Biden mund të bëjë është të dërgojë sinjale. Këto janë sinjale të forta, por janë vetëm sinjale. Nuk është diçka që ka efekt material, thot Konstantin Sonin i Universitetit të Chicagos. Shtëpia e bardh mohon se sanksionet janë simbolike. Duke ju përgjigjur zërit Amerikës, zëdhënësja Psaki pranoi se është e rëndësishme ruajtja e marrëdhënieve me Moskën për shumë çështje, përfshirë negociatat bërthamore për Iranin. Rusia është partnere e grupit P5+1 për Iranin. Ata ishin pjesë e grupit në kohën e administratës Obama-Biden, dhe sigurisht do të ishin ndër partneret kryesore nëse ky proces diplomatik ecën përpara. Pra, çështja është, ka fusha ku ne nuk pajtohemi, ka edhe aspekte ku ne do të punojmë me rusët, si që do të bëni me shumicën e partnerve global, kur e do interesi i Shteteve të Bashkuara, tha zëdhënësja. Muajin e kaluar, presidenti Joe Biden tha se, ndryshe nga paraardhësi i tij, ai ka bërë të qartë Putinit se Shtetet e Bashkuara nuk do të tolerojnë më veprimet agresive ruse, përfshirë ndërhyrjet në zgjedhje, sulmet kibernetike dhe helmimin e qytetarëve të saj. Por analistët thonë se politika e presidentit Biden ndaj Rusisë duhet të lejojë hapësirë për angazhim në fusha me interes të përbashkët. Kjo përfshin kontrollin e armëve, një agjendë pozitive ekonomike mjedisore në Arktik, ndryshimin e klimës dhe disa aspekte rajonale ku dy vendet kanë trupa si Siria. Pra, ka nevojë për të punuar me Rusinë për një sër çështjesh. Unë mendoj se administrata Biden do të kërkoj bashkëpunimin dhe do të përpiqet të rivendos linjat të qarta për ato që ajo i sheh si norma të përshtatshme të sjelljes ndërkombëtare, thot eksperti Cyrus Newlin. Ndërkohë, Moska ka premtuar se do të hakmerret ndaj sanksioneve.